Dua të siguroj edhe një herë përfaqësuesit më të lartë të Bashkimit Evropian Bruksel, sikurse kemi siguruar qytetarët dhe kuvendin e Shqipërisë, se opozita e re shqiptare nuk do të jetë në asnjë moment pengesa dhe problemi i integrimit të vendit tonë në Bashkimin Evropian. Se do të jemi promotor, siç kemi qenë në qeveri, se do të votojmë çdo ligj dhe akt që shkon në përmbushje të kritereve të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ndërkaq sot, Partia Demokratike kërkon nga Zoti Rama që ai ta lexojë drejt dhe të reflektojë pa humbur kohë rreth këtij mesazhi thelbësor për fatin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Si dhe për rolin përbashkues, që Tirana zyrtare duhet të luajë në marrëdhëniet me fqinjet politik shqiptar në Kosovë, Maqedoni dhe trevat e tjera.